Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në këtë hapësirë informative këtu në News24, ju njoh fillimisht me zhvillimet kryesore deri në këtë moment të ditës. Policia vjon kërkimet për trupin e Jan Prengës i rrëmbyer dhe i vrarë në 17 janar të këtij viti nga kartelet e drogës. Policia thotë se kërkimet po zhvillohen në një rrezë prej 4 kilometrash nga rezorti Golden, por deri tani pa rezultat. Një vit pas ngjarjes së rëndë në Kavaj, gjykata dënoi me burg 7 adoleshentët që abuzuan seksualisht në grup me adoleshenten duke filmuar aktin për t'i bërë presion asaj ndërsa vion procesi për protagonistin kryesor. Roja bregdetare shpëtoi mbrëm 18 klandestin kurd në Divjak pasi drejtuesi i skafit lëshoi sinjalin SOS për shkak të detit të trazuar, mes të shpëtuarve kishte edhe fëmijë. Taulant Balla hedh poshtë çdo mundësi për zgjedhje të parakoshme politike duke i cilësuar pretendimet e Bashës si fantazi për të mbajtur me oksigjen opozitën jashtë parlamentit. Çlirim Gjata tha se reforma zgjedhore do t'i hap rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Nga sot Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian, të shumt ishin qytetarët britanik që kishin dalë për të festuar, ndërsa kryeministri Boris Johnson bëri thirrje që të gjithë ta shfrytëzojnë mundësinë që po u jepet. 259 persona ka humbur jetën nga koronavirusi në Kinë, ndërsa numri të infektuarve është rritur në 11.791. Ndërkohë, Ministria e Jashtme njofton se është evakuar studentja shqiptare që kishte mbetur e izoluar në Wuhan. Në Greqi janë shtuar të sëmurët me gripin sezonal, i cili ka shkaktuar edhe 21 viktima. Në shumë zona janë mbyllur edhe shkollat, ndërsa autoritetet bëjnë thirrje për vaksinim. Vjen tani më gjerësisht, policia po vjon kërkimet për trupin e Jan Prengës i rrëmbyer dhe i vrarë në 17 janar të këtij viti nga kartelet e drogës. Policia thotë se kërkimet po zhvillohen në një rrezë prej 4 kilometrash nga rezorti Golden, por deri tani pa rezultat. Ndërkaq, kërkohet edhe një person që ka marrë pjesë direkte në groposjen e viktimës. Skuadrat e policisë vijojnë kërkimet në rrethinat e Shjakut për gjetjen e trupit të pajetë të Jan Prengës, i cili u rrëmbye dhe u torturua deri në vdekje nga antarët e një karteli droge, pas zhdukjes së një sasie të madhe kokaine në Britaninë e Madhe. Burimet thonë se po kërkohet deri në një distancë prej afro 4 kilometrash nga resorti luksos Golden, në pronësi të shumë kërkuarit Altin Hajri. Policia beson se personat që zhdukën kufomën nuk kanë mundur të largohen më shumë se sa kjo distancë, nisur nga koha që është nevojitur për të larguar e më pas rikthyer sërish në resort. Kështu të paktën rezulton nisur nga përllogaritja orarit të lëvizjes fiksuar nga kamerat e sigurisë të sekuestruara në bodrumin në kompleksit luksoz. Ishin pikërisht pamjet filmike që ndihmuan policinë të identifikonte personat e përfshirë në rrëmbimin dhe zhdukjen e trupit të 49 vjeçarit. Festim Bexhdili mendohet të jetë njëri nga personat që ka marrë pjesë direkt në groposjen e pengut. Ai ka vepruar bashkë me një mikun e tij në kërkim të cilit është vënë policia, por nuk ka mundur ende ta vërë në pranga. Ndërkohë, policia e shtetit thotë se ka shtuar masat e sigurisë në perimetrin ku banon familja Jan Alias Dot Prengës. Në vëzhgimin e saj është edhe familja e vëllait tjetër, i cili gjithashtu nuk rezulton të jetë i përfshirë në veprimtari kriminale. Familja Prenga ka 2 djemë të përfshirë në trafikimin e drograve të forta nga Amerika Latine drejt Britanisë së Madhe. Pikërisht për plasjet mes trafikantëve për mosdorëzimin e kokainës te grupet që e kishin financuar, janë motivi i krimit të rënd. Për rrëmbimin dhe zhdukjen e Prengës janë në kërkime dhe disa persona të tjerë, mes tyre dhe Gentian Doçi. Ky i fundit bashkë me të burgosurin në Ekuador Dritan Rexhepi, urdhëruan të merrej peng Jan Prenga, me qëllim që t'i ushtrohej presion vëllait të tij të kthente drogën. Gjykata e Durrësit cilësoi fajtor dhe dënoi me burg 6 të miturit që abuzuan seksualisht me një 13 vjeçare në Kavaj, të cilën e shantazhonin me një video që i kishte bërë ish i dashuri. LM u dënua me 6 vjet e 8 muaj burgim, EM do të vuaj 5 vite burgim, EM 3 vjet e 4 muaj. 4 të miturit e tjerë u dënuan me nga 3 vite burgim secili. Ish i dashuri i vajzës po gjykohet në një proces më vete. Ai e ka kundërshtuar akuzën, por prokuroria thotë se ai bëri një video intime me vajzën dhe përmes kërcënimit e detyronte atë të kryente marrëdhënie seksuale kundrejt pagesës, me qëllim për të siguruar paratë për blerjen e një PlayStation. 18 klandestinë janë shpëtuar mëngjesin e sotëm, të cilët rrezikuan të mbyteshin teksa po transportoheshin me skaf drejt Italisë. Gjatë një operacioni të zhvilluar nga Guardia di Finanza dhe roja bregdetare shqiptare u bë mundur shpëtimi i 18 emigrantëve me shtetësi iraken dhe iranian.
Skafi me klandestinët drejtohej nga Roland Cenko nga Vlora, por për shkak të një defekti dha alarmin 18 midje larg nga kepi i Selitës. Fillimisht skafi u ndihmua nga një anije peshkimi, derisa mbritën në rojet bregdetare. Në skaf ishin një fëmijë, 5 gra dhe 12 burra, të cilët janë transportuar në gjendje të mirë shëndetësore në portin e Durrësit. Emigrantët po merren në pyetje nga policia e Durrësit. Sekretari i përgjithshëm socialist Auland Balla hedh poshtë çdo mundësi për zgjedhje të parakoshme. Në përgjigje të kryedemokratit Lulzim Basha, numri 2 i Partisë Socialiste thekson se i vetmi dialog mes palëve është ai mbi reformën zgjedhore. Nga ana tjetër, sekretari i çështjeve ligjore në Partinë Demokratike, Çlirim Gjata, tha se reforma zgjedhore do t'i hapë rrugën zgjedhjeve të parakoshme, ndërsa qeveria tranzitore është hapi i dytë. Auland Balla rrezon pretendimet e kryedemokratit Lulzim Basha për ekzistencën e një pakti për zgjedhje të parakoshme në vend. Numri 2 i Partisë Socialiste nuk heziton të shpotisë kundërshtarin politik, duke folur për fantazi të këtij të fundit. Nga Lulzim Basha dhe Aleanca jashtëparlamentare mirëpritet çdo kontribut me ide për depolitizimin e administratës zgjedhore dhe për çdo rekomandim tjetër. Idet jashtë kësaj kornize, kryetari i PD-s mund të diskutojë dhe konfirmojë jashtë parlamentit me aleancën e tij, por jo me Partinë Socialiste. Ndërkohë i kujtojmë Lulzim Bashës se kodi zgjedhor miratohet me 84 vota, që Partia Socialiste nuk i ka. Prandaj ai bën mirë të mos i fyejë e ofendojë deputetët që janë në kuvent me firmën e tij dhe të paraardhësit të Monika Kurremadhit, sepse jo për gjë, por nesër do të duhet edhe vota e tyre për të mbështetur dhe konfirmuar rezultatet e dialogut që po zhvillojmë, dhe Lulzim Basha bën mirë të mos i provokojë në dëm të reformës. I vetmi dialog që ka nisur mes palëve është ai për reformën zgjedhore, thot Balla, e për këtë çdo kontribut i Partisë Demokratike dhe opozitës së bashkuar është i mirëpritur. Qartësim, Lulzim Basha pas ka konfirmuar marrëveshje për zgjedhje të parakoshme, mbase kjo i vlen si një fantazi e re për të mbajtur ca muaj të tjerë me oksigjen, si motrën dhe si vëllezërit e aleancës jashtëparlamentare, dhe mirë kuptojmë, por zgjedhjet e parakoshme nuk janë temë dialogut me atë aleancë, domethënë as me Lulzim Bashën. Pas qëndrimit të zyrtarit të lartë socialist, reagoi sekretari për çështjet ligjore i Partisë Demokratike Çlirim Gjata, sipas të cilit reforma elektorale është një hap i rëndësishëm për zgjedhjet e ardhshme në Shqipëri. Hapi i parë për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ndërkohë hapi i dytë, sipas Gjatës, është qeveria tranzitore para çdo palëzgjedhjesh dhe padyshim dëshkimi i atyre që janë kapur duke bler vota. Zbardhen detajet të paketës ligjore anti-KÇK, qëllimi të cilës është forcimi luftës kundër krimit të organizuar. Akti normativ saktëson se subjektet për ndjekjes ligjore janë pjesëtarët e botës së krimit të organizuar dhe pjesë e organizatave terroriste, pasuritë të cilëve do të konfiskohen. Për zbatimin e kësaj pakete do të ngrihet Komiteti Kombëtar i Koordinimit për parandalimin dhe luftën kundër krimit të organizuar. Akti normativ i miratuar në mbledhjen e qeverisë këtë të premte ka për qëllim ndërhyrjen emergjente me karakter të përkohshëm në luftën kundër krimit të organizuar. Subjektet e aktit normativ, paketës anti-KÇK, që hyjnë në fuqi menjëherë, janë persona të dënuar me vendim të formës së prerë, brenda ose jashtë vendit për krim të organizuar, grup të strukturuar kriminal dhe për pjesëmarrje në organizata terroriste. Sipas aktit, policia e shtetit mund të vërë në sekuestër pasurinë në raste emergjente dhe kur ka dyshime të arsyeshme për burimin e tyre. Në rastet e nevojës dhe të urgjencës, kur ka informacione apo dyshime të arsyeshme të bazuara se pasuritë e subjekteve të parashikuara me nenin 16 të këtij akti, pavarësisht nëse zotërohen apo janë në përdorim, apo posedim në mënyrë të drejtpërdrejtë, ose të torthorët prej tyre janë të siguruar në mënyrë të pajustifikuar në raport me nivelin e të ardhurave apo fitimeve nga veprimtari të ligjshme të deklaruara sipas përcaktimeve të legjislacionit në fuqi, si dhe kur pasuria ka rrezik të tjetërsohet, të asgjësohet, të dëmtohet, të transferohet, të transportohet, apo në çdo rast tjetër që dyshohet se mund të rrezikohet zbatimi i një mase të mundshme sekuestroje, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit urdhëron vendosjen e masës së sekuestros.
Zbatimi i paketës anti-KÇK vjen përmes Komitetit Kombëtar të Koordinimit për parandalimin dhe luftën kundër krimit të organizuar. Kjo strukturë drejtohet nga Ministri i Brendshëm Sandar Leshaj dhe ka antar Ministrin e Drejtësisë, të Financave, kryeprokurorin, drejtuesin e SPAK, kreun e SHISH, drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit, drejtuesin e DPP-s dhe drejtorin e Qendrës së Koordinimit kundër ekstremizmit të dhunshëm, ndërkohë që janë struktura të tjera që veprojnë në terren. Për efekt të zbatimit të këtij akti normativ në drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit ngrihet një strukturë e posaçme e quajtur Operacioni Forca e Ligjit. OFL-ja së bashku me drejtorinë e antiterrorit janë strukturat përgjegjëse të Policisë së Shtetit për zbatimin e dispozitave të këtij akti normativ. Akti nënvizon se Policia e Shtetit nuk ka të drejtë të përgjojë. Sipas paketës, vetëm në raste urgjente policia kërkon tabulatet e telefonave. Akti normativ përcakton se pasuritë e konfiskuara me vendim gjykate kalojnë në pronësi të shtetit, ndërkohë që saktësohet se subjektet e këtij akti normativ, ndaj të cilëve është vendosur një masë parandaluese, kanë detyrim të deklarojnë pasurinë e tyre. Ditën e hënë, forcat e njësisë speciale do të dalin në terren për të zbatuar në bashkëpunim me SPAK ligjin anti-KÇK. Këtë lajm e ka bërë të ditur kryeministri Edi Rama duke publikuar një video ku shfaqen efektivët e operacionit Forca e Ligjit duke u stërvitur. Në videon e publikuar në Facebook, Rama shkruan se njësia speciale që pas 6 muajsh trajnimesh të specializuara dhe stërvitje me ngarkesë të lartë fizike del në terren ditën e hënë për të zbatuar në bashkëpunim me SPAK-un ligjin special të sapo miratuar për masat pasurore ndaj personave të dënuar ose akuzuar për krim të organizuar. Ambasada amerikane dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri nuk kanë dhënë një vlerësim sa i përket paketës së religjore të ashtu quajtur anti-KÇK të miratuar të premten, bën të ditur Zëri i Amerikës. Nuk kemi pasur mundësi ta studiojmë variantin më të fundit të legjislacionit anti-KÇK. Presim që të kuptojmë detajet, e vlerësojmë shprehjen nga kryeministri të vendosmërisë dhe vullnetit politik për të luftuar murtajën e krimit organizuar, ka bërë të ditur një zëdhënës i ambasadës amerikane në Tiranë. Edhe zyra e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë duket se nuk është e informuar për paketën ligjore të miratuar këtë të premte. Përfaqësia e Bashkimit Evropian i tha Zërit Amerikës se delegacioni i Bashkimit Evropian nuk e ka parë aktin normativ të miratuar të premten dhe nuk mund të bëj komente në këtë moment. Nga sot, Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian. Brexit hyri në fuqi në një shkurt duke lënë Bashkimin Evropian me 27 antar, të shumt ishin qytetarët britanik që dolën për të festuar largimin e vendit nga Unioni, ndërsa kryeministri Boris Johnson bëri thirrje që të gjithë ta shfrytëzojnë këtë mundësi që po u jepet. Ky është flamuri i Britanisë së Madhe i cili mëngjesin e sotëm u hoq nga institucionet kryesore të Bashkimit Evropian. Pasi u palos, flamuri britanik u nxor jashtë ndërtesës Europa të Këshillit të BE-s. Në mesnatë, Brexit hyri në fuqi, duke i dhënë fund antarësisë 47 vjeçare në bllokun evropian dhe duke lënë atë me 27 antar. Mbështetësit e Brexit e kanë konsideruar këtë ngjarje si fitore, si ditë të pavarësisë dhe nisje të një epoke të re për shtetin e tyre. Disa prej tyre janë dëgjuar duke kënduar Zot ruaje mbretreshën, ndërsa të tjerë janë përqafuar në dritën e fishek zjarreve. Mbështetësit e Brexit kanë festuar në orët e para të së shtunës, para sheshit të parlamentit. Në një mesazh të publikuar në rrjetet sociale, kryeministri britanik Boris Johnson deklaroi se sonte jemi larguar nga BE-ja. Një pikë these e jashtëzakonshme në jetën e këtij vendi, dhe të bashkohemi tani për të shfrytëzuar sa më shumë nga të gjitha mundësitë që Brexit do të sjellë dhe le ta lëshojmë potencialin e të gjithë Britanisë së Madhe. Britania tani e tutje do të konsiderohet nga Bashkimi Evropian si shteti i tretë dhe përfaqësimi i saj përhershëm në këtë bllok do shndërrohet në mision të jashtëm. Pas largimit, Mbretëria e Bashkuar do të hyjë në një periudhë tranzitore 11 mujore në të cilën do të zbatojë rregullat e bllokut evropian, por nuk do të përfaqësohet në institucionet e tij. Kjo periudhë pritet të zgjasë deri më 31 dhjetor të këtij viti. Ka shkuar në 259 numri personave që kanë humbur jetën nga koronavirusi në Kinë.
Ndërkohë, numri të infektuarve është rritur në mbi 11.000. Organizata Botërore e Shëndetësisë i bëri thirrje vendeve që të marrin masa që virusi të mos përhapet më shumë. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bërë thirrje qeverive në mbar botën që të përgatiten për shpërthime lokale të koronavirusit të ri në COV. Njoftimi sotëm vjen pasi Kina tha se numri viktimave nga virusi është rritur në 259. Kina ka raportuar po ashtu se janë 11.791 raste të konfirmuara me virusin e ri, duke u shndërruar në shpërthim më të madh se sa i virusit SARS në vitin 2002-2003. Një ditë më parë, OBSH shpalli emergjencë globale koronavirusin e ri. Kjo organizatë shprehu shqetësimin se disa raste të raportuara jashtë Kinës me këtë virus mund të paraqesin transmetim direkt nga njeriu te njeriu. Shtetet duhet të jenë të gatshme të kontrollojnë shpërthimet e virusit, tha drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Të paktën 25 vende kanë raportuar se kanë identifikuar raste të personave të prekur nga virusi i ri, ku kryesisht bëhet fjalë për persona që kanë udhëtuar nga Kina. Rastet më të reja janë zbuluar në Itali, Spanjë dhe Britania e Madhe. Ministria e Jashtme evakuon nga Wuhani studenten shqiptare. Studentja Silva Dolci mbeti izoluar brenda ambienteve të kampusit universitar në këtë qytet pas masave të marra për izolimin e tij në 23 janar. Në vijim të komunikimeve pala turke u dakordësua që studentja Silvia Dolci të udhtoi në avionin ambulant turk i cili u nis sot drejt aeroportit ushtarak në Ankara. Studentja shqiptare Silva Dolci ka kryer të gjitha testet dhe ka dalë negative për virusin, por udhtimi i gjatë në një avion me mbi 45 persona të tjerë të evakuar nga Wuhani e bën të detyrueshëm qëndrimin e saj në karantinë për 14 ditë përpara se të lëviz lirshëm. Edhe në portin e Vlorës janë marrë masat për kontrollet për personat të dyshuar me koronavirus. Për personat që vinë nga vendet aziatike ka një pyetësor të veçantë dhe më pas kontrolle mjekësore. Sipas inspektorit të shëndetit publik Neki Halilaj, deri më tani nuk ka pasur asnjë rast të dyshuar, por nëse do të ketë, personi do të izolohet për t'u nënshtruar ekzaminimeve më specifike. Ka nisur masa tashmë edhe në portin e Vlorës për të parandaluar virusin koronavirus, i cili tashmë në të gjithë botën ka marrë jetë njerëzish si dhe ka shkaktuar një panik tepër të madh. Këtu jemi me një prej inspektorëve, cilët do të kryejnë kontrollet në portin e Vlorës, ku është organizuar edhe një dhomë e posaçme ku do të ketë intervistim si dhe vizita për persona të dyshuar me këtë virus. Si do të funksionojë kjo procedurë? Një personel qëndron afër terminalit, kurse një personel kontrollon në tragete dhe me anë të termometrimit janë marrë masat me anë të plotësorit për shenjat që mund të kenë. Deri ditën e sotme nuk ka pasur asnjë rast dyshuar. Në qoftë se do të konstatohet ndonjë rast, atëherë kalohet në dhomën e izolimit, bëhet intervista e personit, pastaj bëhet termometrimi dhe në qoftë se është i dyshuar, atëherë menjëherë njoftohet drejtoria e shëndetit publik, epidemiologjia, sektori i epidemiologjisë, që marrin masat për ta kaluar në spital në izolim. Gripi sezonal i tipit A merr për masat e epidemisë në Greqi dhe shkakton viktima. Javën e fundit janë shënuar raste të shumta dhe shifrat janë në rritje të vazhdueshme. Gjatë kësaj jave, 1 në 10 pacient ka simptomat e gripit. 11% të vizitave në mjek apo klinika, 3% më shumë se sa në fazën kulminante të vitit kaluar. Nga tetori janë shënuar 100 raste të rënda, nga të cilët 88 pacientë janë kuruar në reanimacion, 41 vetëm javën e fundit. Nga këto raste kanë humbur jetën 21 pacient, 8 vetëm këtë javë. Organizata e Shëndetësisë Publike greke bën të ditur se 58% e rasteve të rënda nuk ishin vaksinuar kundër gripit sezonal të tipit A. Me një urdhër të Ministrisë së Arsimit, sot janë mbyllur mjaft kopshte dhe shkolla fillore në Athinë, Selanik, Kavala, në Samos dhe në ishuj të tjerë, për shkak të numrit të lartë të miturve të sëmurë me grip. Autoritetet bëjnë thirrje për vaksinim sa më shpejt, pasi epidemia sezonale në Greqi pritet të zgjasë deri në fund të muajit mars.
Familja e madhe Hysem Belliu Group u mblodh në një fest madhështore ku punonjës të gjitha kompanive kremtuan së bashku sukseset dhe arritjet. Festa kulmoi kur presidenti i grupit Irfan Hysem Belliu zbuloi surprizën se Bira Tirana është investimi më i ri dhe do të bëhet pjesë e rëndësishme e grupit që drejton. Të niste rrugtimin e tij të gjatë dhe të pandalur të vetë suksesit. Është viti i zanafillës për Hysem Belliu Group. Muzik dhe hare deri në agim. Mbrëmja ishte një spektakël i jashtëzakonshëm, ngjyrash e dritash, në një nga klubet më të njohura të Tiranës, Foli Tarac, ku u festua për sukseset dhe arritjet e Hysem Belliu Group. Sigurisht i gjithë familja e madhe e Hysem Belliu Group të mbledhur bashk nuk mund të mos e shndronin festën në spektakël të vërtet, ku kufit u shkrin. Projektet për vitin 2020 janë ambicioze. Zoti Hysem Belliu foli për investimet dhe transformimet teknologjike që pritet të ndodhin në grupin e tij mediatik, veçanërisht në televizionin News24. Presidenti Hysem Belliu njoftoi se objektivi këtë vit është investimi rreth 1 milion euro në teknologji për ndërtimin e studios së re dhe më bashkohore të lajmeve në Ballkan. Në televizion investimet garantojnë vazhdimin e traditës, por edhe përshtatjen me trendin dhe zhvillimet e teknologjisë, për ta bërë News24 të qëndroj fuqishëm në realitetin e së ardhmes. Zoti Hysem Belliu u kujdes të falenderoj se cilin nga stafet e kompanive të tij, duke filluar që nga industria e pijeve, e ndërtimit, edukimit, hoteleri, turizëm, media e shkruar dhe ajo elektronike. Më konkretisht ai vlerësoi stafet për punën e bërë tek Bira Korça, Uinfab, kompaninë Erioni Ndërtim, Universitetin Luarasi, Prestige Resort, Prestige Hotel dhe Prestige Restorant, News24, Balkan Web, Gazeta Shqiptare, Radio Rash, Gazeta Panorama, Panorama Sport, Revistën Psikologjia, ekipin e minifutbollit Prestige MFC dhe Minifactor Factoring Company. Gjatë mbrëmjes ndodhi një surprizë e bukur. Kam qef ta zbuloj këtë surprizë sot. Zoti Irfan Hysem Belliu zbuloi se grupit Hysem Belliu ju shtua një tjetër investim i ri, Bira Tirana, tashmë lider në treg. Bira Tirana është një birë historike. Bira Tirana është bira më e rëndësishme e vendit. Duhet të udhëheqi në treg, tjetë një nga birat më dinjitoze. Më pyetën, po si do bësh ke 2 bira? I thash është e zgjidhur. Kam 2 fëmijë, një vajzë dhe një djalë. Kështu që do t'i shoh si 2 fëmijët e mi. Pas këtij lajmi, festa vjoi deri në agim. Muzik, këngë, valle e argëtim, të gjithë së bashku si një familje e madhe. Ekonomia shqiptare ka marrë notë pozitive nga Agjencia Ndërkombëtare e Vlerësimit Standard & Poor's, duke u klasifikuar B+, pavarësisht dëmeve që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit, i cili pritet të japë efekte në ekonominë e vendit. Agjencia Ndërkombëtare Standard & Poor's në rishikimin më të fundit të saj konfirmon vlerësimin B+ me perspektivë të qëndrueshme për Shqipërinë. Ky vlerësim bazohet në pritshmëritë e Standard & Poor's për një rritje të qëndrueshme ekonomike gjatë periudhës afatmesme. Sipas njoftimit të shpërndar nga Ministria e Financave, agjencia kërkon vijimin e mbajtjes nën kontroll të deficitit buxhetor dhe uljen e borxhit publik. Gjatë vitit 2019, agjencia vlerëson se deficiti buxhetor ishte në përputhje të plotë me objektivin, prej 1.9% të prodhimit të brendshëm bruto, pavarësisht se vendi u godit nga një tërmet në 3 mujorin e fundit të vitit që lan pas. Agjencia pret një rritje të përkohshme të deficitit këtë vit në nivelin 2.2% të prodhimit të brendshëm bruto, për shkak të parave që duhen për procesin e rindërtimit pas tërmetit, si dhe shlyerjen e detyrimeve të prapambetura.
Për këtë vlerësim ekonomik ka reaguar edhe Ministre e Financave Anila Denaj. Denaj thotë se pritshmëritë e Standard & Poor's mbi zhvillimet e qëndrueshme të ekonomisë në periudhën afatmesme mbeten pozitive, duke vlerësuar reformat dhe menaxhimin e financave publike shqiptare. Agjenda e reformave të qeverisë do të vazhdojë, thot Denaj, në përmirësim të klimës së biznesit. Një tjetër avion i shtohet flotës Air Albania. Ai do të quhet Naimi dhe vjen pas 2 avionëve të mëparshëm të quajtur Lazgushi dhe Migjeni. Këtë e ka për të ditur kreu i qeverisë Edi Rama, i cili tha se ashtu siç e kishte paralajmëruar dhe kishte marrë pas shumë qeshje e nënqeshje. Pak nga pak do të mësojnë edhe nënqeshësit e përqeshësit se unë them atë që bëj dhe bëj atë që them. Rama paralajmëroi edhe një tjetër avion, të cilin do ta quaj me emrin e Gjergj Fishtës. Tani po ju them, pas Naimit vjen Fishta dhe mirëpres me buzëqeshje çdo nënqeshje e përqeshje. Por Rama nuk ka harruar as premtimin për linjën direkte për në Amerikë, por kërkoi vetëm pak durim për arritjen e këtij qëllimi. Se mos thot ndonjëri që e kam harruar Nolin. Jo, gabon. Por Nolit i duhet zgjatja e pistës, sepse do të bëj Amerikën. Prandaj më duhet ta mbyll me atë fjalën magjike që aq shumë inat e kanë shumë miq këtu, durim. Fashion Group Albania, në bashkëpunim me organizatën Fundjavë Ndryshe, ka dhuruar sot mbi 6.000 artikuj, veshje dhe ushqime me një vlerë prej mbi 10.000 eurosh për të prekurit nga tërmeti, në njësinë administrative të Ndroqit në Tiranë. Fashion Group Albania, si pjesë të strategjisë së grupit, mbështet vazhdimisht grupet në nevojë. Njerëzit të parët, ishte mesazhi që Fashion Group Albania në bashkëpunim me Fundjavë Ndryshe përcollën gjatë aktiviteteve me banor të njësisë së Ndroqit të prekur nga tërmeti 26 nëntorit, duke i ndihmuar ata me veshje dhe ushqime. Fashion Group Albania sot është në bashkëpunim me Fundjavën Ndryshe këtu në njësinë administrative të Ndroqit për të dhuruar rreth 6.000 artikuj veshje, të cilat kanë një vlerë rreth 10.000 euro në mbështetje të familjeve të prekura nga tërmeti. Kjo strategji e koordinuar është në vëmendje të veçantë të presidentit të grupit, zotit Mane. Grupi Balfin u përgjigj me njëherë kërkesës së Fundjavë Ndryshe për të mbështetur të dëmtuarit nga tërmeti 26 nëntorit në një nga njësitë e Bashkisë së Tiranës, pasi vetë presidenti i grupit Balfin, zoti Zamir Mane, i kushton një kujdes të veçantë ndihmës së njerëzve në nevojë. Sot janë rreth 100 familje të cilët do përfitojnë. Kemi zgjedhur pikërisht zonën e Ndroqit, si një nga zonat më të prekura nga tërmeti. Do të jenë ushqime dhe të mira materiale për rreth 2 muaj për secilën familje të zonës së Ndroqit. Vetëm gjatë vitit të fundit, Balfin akordoi mbi 1 milion euro për kauza të ndryshme sociale, ku një pjesë e konsiderueshme e shumës shkoi në favor të personave të dëmtuar nga tërmeti i rënd i 26 nëntorit. Edhe kështu kam marrë shoqëros me nusën, se nusës i kam liruar një dhomë, se ju ka dëmtuar shtëpia. Shumë faleminderit vetëm për ndihmën që po na japin, që janë drejtim me këta që janë dëmtuar. Fashion Group Albania është një kompani lider në sektorin e modës në tregun shqiptar dhe prej 15 vitesh zhvillon aktivitetin me plot 10 marka prestigjioze ndërkombëtare në 17 dyqane, pjesa më e madhe të cilave ndodhen në 2 qendra tregtare më të mëdha në vend, në Teg dhe QTU. Kompania e njohur menaxhuese e markave ndërkombëtare si Mango, Springfield, Corte Fiel, Prenatal, Okaidi, Geox, Women's Secret, Parfua, Karpisa dhe Golden Point është pjesë e grupit Balfin, që i kushton një vëmendje të veçantë përgjegjësisë sociale, për të qenë sa më pranë komuniteteve dhe njerëzve në nevojë, dhe nën kujdesin e posaçëm të vetë presidentit të grupit, zotit Samir Mane. Zbaton një strategji të koordinuar për të gjitha kompanitë e grupit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në shtetet e tjera ku grupi operon. Shkëputemi për pak momente publicitet. Kemi kthyer me lajmet, edhe pse kanë kaluar mbi 2 muaj nga tërmeti 26 nëntorit, banorët e një pallati në lagje nr. 5 të Durrësit ende nuk e dinë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre. Banorët thonë se pallati është i rrezikshëm, por nuk i është nënshtruar asnjë ekspertize nga Instituti i Ndërtimit dhe i bëjnë apel shtetit të marrë masa. 32 familje të një pallati në lagjen 5 të Durrësit ende nuk e dinë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre pas dëmeve nga tërmeti. Banorët thonë se pallati nuk i është nënshtruar asnjë ekspertizë nga Instituti i Ndërtimit.
Të detyruar, ata kanë marrë ekspert privat, të cilët u kanë thënë se pallati është i rrezikshëm për të banuar. Banorët i bëjnë apel shtetit u jap një përgjigje përfundimtare, nëse pallati do të rikonstruktohet apo shembet. Është një gjendje katastrofike, edhe si shihet nga pamjet, pallati ka çeduar mbi 60 cm. Është matur edhe nga ekspert italian, edhe nga ekspert që unë i kam sjell vetë nga Instituti Amerikan i Ndërtimit, edhe tregojnë që ky pallat përbën rrezik shumë të lartë dhe nuk merret asnjë lloj mase, nuk ka ardhur asnjë person nga Instituti i Ndërtimit. A do të prishet, a do të vendoset prishja apo do të vendoset riparimi? Pallati ka ikur në themel. Vi dikush na thot diçka me institucionet shqiptare, ekspertet dhe s'jep kush përgjigje. Në pallat nuk hyjet mrena. S'ka marrë as bonus qeraje, as i gjë s'ka marrë. Gjithë munimi që kemi punu gjithë jetën, 70 vjetë, gjithë munimi na ka i katë. Bashkia Durrës bën me dije se ky pallat është shpallur i pabanueshëm dhe si i tillë figuron edhe në sistemin online, por pritet ekspertizma e thelluar nga Instituti i Ndërtimit për të vendosur se çfarë do të ndodhë me këtë godinë. Për sa i përket bonusit, bashkia thotë se deri më tani 15 familje nga ky pallat kanë kaluar për likuidim të pagesës, ndërsa pjesa tjetër është në proces. Prej 3 dekadash, banorët e fshatit Zvezd në Maliq vuajnë mungesën e ujit të pijshëm. Banorët thonë se çdo investim sa do të vogël në fshat për ujin e kanë bërë me të ardhurat e tyre, pasi institucionet vendore nuk kanë marrë asnjë mas për furnizimin e këtij fshati me ujë. Prej 30 vitesh, banorët e fshatit Zvezd në Maliq vuajnë mungesën e ujit të pijshëm për shkak të mos investimeve në ujësjellës kanalizime. Banorët thonë se çdo investim sado i vogël në fshat për ujin e kanë bërë me të ardhurat e tyre. Tubacione të shtrira që në kohët e Enverit nga 4-5 tubacione, e prapa ujë kemi mbetur. Vete kemi sjell nga maji e malit, e kemi hapur kanal me krah me investimet tona. E po setën vete kemi bërë asgjë. Problemi është uji i pijshëm, nga shteti nuk ka asnjë ndihmë. Për ujë të pijshëm ka 30 vite kemi patur problem. Janë bërë shumë investime dhe ujë të pijshëm prapë në fshatin e Zvezd nuk ka. Shteti beri 2 herë beri linja kryesore dhe as ujë serdhi fare, prap. Administratori i njësisë Poja, Neridion Rustemi, thotë se Bashkia Maliq ka planifikuar projektin për ujësjellsin, por sipas tij do të ketë probleme me banorët që kanë siguruar vetujin dhe që aktualisht nuk e paguajnë. Nga Bashkia Maliq është planifikuar një fond për realizimin e projektit ujësjellsit, por në Zvezd ne kemi një problem. Pasi rreth 50% e banorëve të fshatit, furnizimin me ujë të pijshëm e bëjnë në mënyrë private. Në Kosovë sjell në Tiranë komedinë Nuk do të paguajmë në kuadër të festivalit për mbrojtjen e teatrit. Shfaqja përmes humorit përcolli te publiku problemet që po përjeton shoqëria e sotme. Trupa e aktorëve të teatrit të Vushtrisë udhëtoi drejt Tiranës. I ftoti dhe kushtet minimale në teatrin kombëtar nuk i ndali aktorët të ngjisin në sken shfaqjen komedinë Nuk do të paguajmë. Vepra e shkrimtarit Dario Foerdi me regjinë e Besart Zahitit dhe interpretimin e aktorëve Butrin Llumi, Donika Zeshiri, Ekrem Smajli, Blerina Veseli dhe Besart Bunjaku. Një komedi sociale që prek problemet e jetës së përditshme, problemet e ekzistencës familjare që nëpërmjet situatave komike publiku e duar troket. Komedia Nuk do të paguajmë u shfaq si premier në datën 6 dhjetor të vitit të kaluar, në teatrin e Mitrovicës. Me dëshirën e madhe nga kasti e aktorëve, shfaqja mbërriti në Tiranë në kuadër të festivalit për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Në datën 3 shkurt do të rikthehet në Tiranë baleti Monger nga koreografi i famshëm Barak Marshall. Baleti kompleks nuk do të jetë vetëm një shfaqje artistike, por edhe një dans teatr ku fjala është element i veçantë. Emocion, ndjenjë, revolt, dashuri dhe muzikë. Kështu do të ngjitet në sken baleti Monger, cilësuar nga kritika si një krijim i shkëlqyer, inteligjent dhe me humor. Kjo shfaqje baleti do të rikthehet në Tiranë pas 4 vitesh. Është një shfaqje shumë moderne, shumë bashkëkohore me një temë shumë aktuale. Gjuha e trupit është e veçantë, një dance teatr ku ndërthuret shumë bukur dhe fjala, elementi jo i zakonshëm në shfaqjet e baletit. Manjola Hasani, drejtore artistike e shfaqjes, shpjegon se si emocioni do të mbizotrojë në skem përmes interpretimit unik të balerinëve. Nganjëherë vjen shumë komike si vepër, por hera herës vjen shumë dramatike dhe kjo është e veçantë e kësaj vepre.
Tani secili nga balerinët nuk është se këtu ka një solist, këtu janë të gjithë pjesëtar solist. Pra secili jep maksimumin, ka individualitetin e vet, pra nuk është se ka gjithë trupa janë solist. Ky balet kompleks me situata shumë reale, ton publikun jo vetëm për një shfaqje artistike, por edhe për një përballje me veten dhe raportet me mjedisin ku ushtrojmë aktivitetin çdo ditë. Baleti Monger i koreografit të famshëm izraelito-amerikan Barak Marshall do të shfaqet mbrëmjen e 3 shkurtit në sallën e Art Turbinës, në interpretimin e balerinëve shqiptar të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit. Përfunduam këtu shikues të nderuar, por për t'u informuar në çdo moment të ditës ju kujtoj faqen ton balkanweb.com, aty do të shfletoni online edhe informacionet e gazetës shqiptare ose mund na ndiqni në kohë reale nëpërmjet live streamit. Ju kujtoj pas pak takimin e përjavshëm me kjo javë me kolegen Nistida Tufa. Vazhdoni të qëndroni me ne, mirupafshim.